Kjo është një shtëpi e vogël në formë veze që gjeneron rrymë dhe madje është shumë e lehtë sa që mund të transportohet pa kurfar problemi me helikopter. Shtëpia e njohur me emrin Ekokapsula ka 8.5 metra katror dhe është vepër e dizajnerëve slovak dhe mund ta ketë kushdo që i ka 72.000 funte. Projektuesit e këtyre shtëpive thonë se ajo mund të akomodoj 2 persona pasi që brënda saj ka kuzhinë, tualet, ujtë nxehtë dhe dhoma gjumi. Korniza e saj është ndërtuar nga alumini dhe fiber karboni që posedon panele solare që gjenerojnë nga 750 deri në 880 watt. Ndërkaq sa i përket furnizimit me ujë, shiu që e bie në kulmin e saj filtrohet dhe bëhet i pishëm.